Kauza për familjen, një titull goxha interesant, po I referuam ashtu, pse kauza për familjen? Kauza për familjen mendoj që është një kauzë e përbashkët. Çdo njeri e ka synimin kryesor çdo gjë që lidhet me familjen. Bashkë me Abdullahun jemi aktiv për çështjet le ta flasim për çështjet që kanë bëjnë me familjen, me ligjet, politikat, strategjitë që janë në funksion të familjes. Për vitesh kemi biseduar për këto tema, I kemi mbajt diskutimet tona publike, qofshin për çështjen e ligjit, qofshin për çështjet e sfidave që ka familja sot, ose për propozimet për të ardhmen, edhe të gjitha këto të menduara, të publikuar në artikuj shkencor, menduam që është mirë që të jetë dokumentuar në një libër dhe të jetë një dokument I shkruar. Pra ky mendim jon ndër vite I krijuar, le të kthehet në një libër dhe të jetë një mundim I përbashkët. E interesante është për shkak sepse kauzën për familje e pam të arsyeshme që ta shkruajmë të dy. Pjesa kryesore dominuese është e punuar nga Abdullahu, por gjithashtu një pjesë e cila është në analizën juridike të saj dhe në sfidat bashkëkohore është punuar nga ana ime. Edhe ka qenë e bukur e këndshme kur dy partnerë tjetës janë edhe partner në një punim shkencor, siç është edhe pjesa e librit. Edhe nëse marrim parasysh edhe emrin, kauza për familjen, e shkruar nga dy partnerë tjetës, është goxha domethënëse. Ajo, kjo ka qenë një nga qëllimet tona, që të japim një mesazh që aktivizimi jon në çdo fushë për të mirën e shoqërisë le të bëhet prej të dyve, prej burrit dhe gruas që janë partnerë në jetë, por edhe në këtë rastin tonë jemi edhe në profesionet e njëjta, jemi gjithashtu e vazhdojmë edhe këtë mendimin, apo edhe si angazhim social jemi prej vitesh bashk, edhe pse deri diku temat I kemi të ndara, por jemi ato që ndihmojmë njëri tjetrin në këtë kauzë përbashkët. Po, të ka që për juve, zotri Kljanko, e përmendi pra Rovena që shumicën e librit vetë se ka qenë I shkruar ashtu nga ju, e dim që jeni I zëshëm lidhur me këto çështjet për mbrojtjen e familjes dhe kauzës së familjes.